السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ये ज़माना Kjo kohë nga e cila ne po kalojmë është kohë e periudhës së dytë të fesë islame. Është ajo kohë kur Zoti i Madhërisëm do të tregojë madhështinë e fesë islame mbi të gjitha fetë. Dhe ne Ahmedianët me bekimin e Zotit jemi të bindur plotësisht që Zoti i Madhërisëm po tregon madhështinë e fesë islame nga në të gjitha aspektet mbi të gjitha fetë. Sidomos mbi fen krishtere që robin e Zotit e bën Zot. Xhamati musliman Ahmedia argumentet që ka sjell kundër kësaj dogme edhe ndihma e Zotit që ky xhamat ka edhe që Zoti vazhdimisht tregon për këtë xhamat. Atëherë asnjë krishter nuk mund t'i bëj ballë të dy këtyre gjërave, të dyja gjërave, pra as argumenteve e as ndihmave të Zotit ndaj xhamatit musliman Ahmedia. Edhe bota krishtere pohon edhe pranon që edhe jo vetëm bota krishtere, por edhe musliman të sinqert që nuk janë Ahmedian, edhe ata pranojnë haptas që rruga e vërtet ose udhëzimi i vërtet gjendet vetëm te xhamati musliman Ahmedia. Pra ata që janë të sinqert, ata e kuptojnë këtë që Mesihu i premtuar alayhis salam është prej Zotit. Ishte një kohë gati 60 apo 70 vjet përpara kur krishterët thurnin parulla që gjithë Afrika do të gjunjëzoje para krishtërimit. Edhe jo vetëm për Afrikën, por edhe për Indin, të njëjtin mendim ata kishin pasur, që gjithë Indin do të kthejnë në krishtërimin. Ishte pehelevani Mesihu i premtuar alayhis salam
ai që përmes Biblës, nga argumentet që Zoti i dha Mesihut premtuar alayhis salam, provoi që dogmat e tyre janë të gabuara, edhe shpëtoi qindra ata njerëz të cilët do të ktheheshin në krishterim, qëndruan në fenë islame. Një pengesë shumë e madhe që ka qenë që ka ngritur Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam midis krishterimit edhe midis njerëzve të thjeshtë e të sinqertë, duke provuar madhështinë e njohshmërisë së Zotit. Në të njëjtën mënyrë, edhe në vendet afrikane, misionarët e Xhamatit Musliman Ahmadiyya kanë përhapur mësimet dhe argumentet e Mesihut premtuar alayhis salam, edhe atje kanë ngritur pengesa të forta për të cilat vetë krishterët pohojnë haptas edhe sot e kësaj dite, që ata nuk i kalojnë dot pengesat e Xhamatit Ahmadiyya. Pra, ishte puna e një të dërguari të Zotit. Edhe duke parë këtë punë të shkëlqyeshëm në ndihmë të fesë islame, muslimanët të tjerë në vend të gëzoheshin edhe të brohorisnin filluan të kundërshtonin atë dhe xhamatin e tij në atë mënyrë saqë aman Zotit. Por, si që të regova, që Zoti ka vendosur që ai do të ndihmojë vetëm të dërguarin e tij. Pra, edhe sot ne shikojmë se si ngadal njerëzit pak nga pak po vinë edhe hynë në xhamatin e Mesihut premtuar alayhis salam, edhe sot e gjithë ditën. Por, hoxhallarët ose ata njerëz që janë në ndikim të tyre për shkak të mosdijenisë, janë të zënë në kundërshtim të Xhamatit Ahmadiyya, sidomos në Pakistan, ku çdo ditë Ahmadianët përsekutohen. Disa kanale televizive janë shumë aktiv në kundërshtim të Xhamatit Musliman Ahmadiyya. Ato kanale shihen edhe në vendet evropiane. Disa kanale televizive kanë një strategji që ata nuk i lejojnë programe emisione të tilla. Atëherë çfarë bëjnë hoxhallarët edhe dieta edhe muslimanët e tjerë bëjnë ndonjë emision për ndonjë punë shoqërore, për ndonjë punë humanitare, edhe ndonjë emision të tillë drejt për drejt, ata flasin kundër Xhamatit Musliman Ahmadiyya. Edhe pastaj kanalet televizive kërkojnë falje. Ditët e fundit në një kanal televiziv kishte kërkuar falje për një ndodhi të tillë që kishte ndodhur gjatë një emisioni të tij të drejt për drejt. Edhe pastaj ai na premtoi që nuk do t'i lejonte njerëzit e tillë që të vinë në kanal në emisionet e tij. Pra, kjo tregon që sa të poshtër janë ata që në emër të profet, në emër të shenjtërisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, në emër të nderit të tij, vinë edhe bëjnë mashtrime, edhe i mashtrojnë edhe njerëzit e thjesht që nuk kanë dijeni të plot ndaj fesë islame. Siç u tregova sot, për ta treguar nderin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, madhështinë e tij, përpjekjet që po bëhen për këtë punë, edhe që po bëhen nga Xhamati Musliman Ahmadiyya, askush nuk i bën këto përpjekje. Këta që na akuzojnë, pra të ashtu quajtur musliman, ata nuk kanë as mundësi të shpenzojnë pak për shërbimin e islamit. Ata gjithnjë janë
në kërkim të rrëmbimit të pasurisë së shtetit. Sot shikojmë se çfarë terrorizmi është përhapur në Pakistan, pikërisht nga i cili po qeveriset pikërisht nga hoxhallarët. Jo vetëm kundër ahmedianëve, si që tregova shumë herë, që kundër gati çdo njeriu, asnjë shtetas pakistanez nuk është i mbrojtur. Por këta nuk mendojnë se në njërën anë është anarkia që po përhapet në çdo vend të shtetit. Edhe në anën tjetër është edhe vërshimi i katastrofave prej Zotit, qofshin qiellore apo toksore. Ku po shkon ky vend? Ku po e drejton Zoti këtë vend? Vetëm Zoti u dhon të mend këtyre. Për sa i përket ahmedianëve, ata sigurisht do të jenë besnik të këtij vendi, pra të Pakistanit. Edhe me bindje të plot ata pranojnë ato ligje, të cilat janë ligje katastrofike, ku edhe gjithashtu luten ahmedianët që Zoti ta mbrojë Pakistanin. Në fjalimin e fundit, kur kisha bërë thirrje që ahmedianët të bëjnë lutje speciale edhe gjithashtu të agjërojnë një herë në javë, ky agjërim nafil të jetë një herë në javë, e do të tregoj edhe diçka tjetër, do të jetë e përshtatshme që çdo xhamat i caktuar në Pakistan të caktojë një ditë të caktuar edhe të tërë anëtarët të agjërojnë atë ditë. Më mirë të caktohet ose e hëna ose e premte, e entja. Pra, thirrjen që kam bërë ka nevojë shumë që ti përgjigjet asaj thirrje. Në këtë thirrje, në një anë, unë kisha bërë kërkesë që të luteshit për shpëtimin e mizorive edhe mizorve, jo vetëm për veten, por edhe duhet të lutemi për të gjithë njerëzit e shtetit, sepse ne e duam vendin ton, edhe zemrat tona janë të shqetësuara kur dëgjojmë kushdo qoftë në vendin ton shqetësohet. Pra, ky është detyrimi ynë, edhe ne këtë duhet ta plotësojmë. Unë kisha thënë se në këtë kohë Hazret Mesihu premtuar alayhis salam edhe pastaj antarët e xhamatit të tij që u udhëzuan prej tij dhe këta që po punojnë për periudhën e dytë të fesë islame. Edhe në këtë qëllim, qoftë në Afrikë, qoftë në Evropë, qoftë në Amerikë, qoftë në cilin do vend qoftë, ahmedianët me bekimin e Zotit qëndron përpara, del përpara për ta kryer këtë punë, për ta treguar madhështinë e fesë islame mbi fetë të tjera. Atje ku nuk punon, nuk hyn në punë pasuritë e naftës, atje kontributet e vogla e modeste që vinë nga sakrificat e ahmedianëve funksionojnë. Sigurisht, këtu nuk është asgjë, nuk na takon asgjë neve. Është vetëm bereqeti i Zotit. Është vetëm mbikimi i tij që ai sakrificave tona të vogla po jep kaq shumë frut, kaq shumë bereqet. Pra, puna jonë është që ne të vazhdojmë
të japim kontributin ton të vogël, modest, çfarë favori të madh është prej Zotit për ne, që ai na ka mundësuar që ne të pranojmë xhamatin Ahmedia. Para arsve tanë, nëse u ka dhënë mundësi që të pranojnë Ahmediatin, neve na ka dhënë mundësi që ne të qëndrojmë këmbëngulës në këtë xhamat. Pra, nëse do ta falenderojmë vetëm këtë favor, vetëm për këtë favor Zotin, atëherë ne mund ta përmirësojmë edhe botën edhe ahiretin. Por siç u tregova, nuk është mjaftueshëm vetëm kontributi financiar. Ne duhet të bëjmë një revolucion për të krijuar një ndryshim të qëndrueshëm në veten tonë, për të krijuar një kontakt të gjallë me Zotin ton, për të rregulluar sjelljet tona, moralin ton, edhe për të përhapur në vendet tona mesazhin e Ahmediatit, mesazhin e vërtetë të Islamit, mësimet e bukura të fesë islame. Pra, edhe xhamati i Hollandës, i cili edhe pse është i vogël, duhet të ndërgjegjësohet për këtë përgjegjësi. Me ca punë të vogla nuk përfundon përgjegjësia juaj. Çdo ahmedian i Hollandës në rrethin e vet duhet të punojë me këtë synim. Është Hollanda ku banon edhe ku jeton edhe ai fatkeq, fatlig, i cili përqesh edhe akuzon Islamin edhe profetin e shenjtë sallallahu alaihi wasallam. Edhe edhe vazhdon të shtohet mëria dhe inati ndaj Islamit dhe profetit aq shumë saqë nganjëherë i del shkum nga goja e tij duke folur për Islamin. Ditët e fundit kur kishte ndodhur një akt terrorist edhe bota kishte hedhur poshtë, kishte treguar pa kënaqësinë e saj, ai tha se nuk është e mjaftueshme kjo. Ai tha se duhet të flasim kundër fesë islame. Pra, synimi i tij është që ta zgjesojë fenë islame. Pra, ne duhet të përgjigjemi që o mizor, dëgjo, ti edhe partia jote do të azgjesohen, por Islami dhe emri i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam janë për të qëndruar deri në ditën e gjykimit. Edhe kushdo të vi, çfarëdo faraoni të madh të jetë, ai nuk mund t'i bëj ballë madhështisë së fesë islame dhe emrit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Zoti me vullnetin e tij ka për ta vendosur emrin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe sikur të vinë mira faraon të tjerë. Pra, ne betohemi edhe duke qenë i bindur në këtë vullnet të Zotit, ne po betohemi që ne do të përpiqemi që të realizohet vullneti i Zotit, edhe sikur të kushtojnë të gjithë jetët tona edhe pasuritë tona. Pra, ahmedianët e Hollandës kanë një përgjegjësi të madhe që çdo shtetasi të këtij vendi duhet t'i dërgoni mesazhin e paqes të fesë islame. Ai le të përparojë në politik, le të marrë më shumë vende në politik, por ju duhet t'i tregoni botës që sjellja e tij do të sjell shkatrimin e tij nga Zoti. Zoti
gjithmonë e ka mbrojtur profetin e tij, të dërguarin e tij, nderin e të dërguarit të tij. Edhe sot do ta bëj këtë punë. Ne nuk kemi as pak fuqi. As ne nuk do të përdorim ndonjë mjet material. Por atyre që u lëndohen zemrat, lutjet e tyre do të arrijnë deri te ershi i Zotit. Dhe këtu sidomos bëhet fjalë për të dashurin e Zotit. Pra, vet nderi i Zotit do të tregojë fuqinë e tij që njerëzit kaq të ligë si do të shkatërrohen. Në Holland ka edhe ca njerëz që kanë sjellje të mira, mendime të mira, edhe e hedhin poshtë atë njeri, ideet e atij njeriu. Është diçka tjetër që politika i përzihen edhe i përkeqëson. Pra, janë disa që nuk e pëlqen atë njeri. Ju duhet t'i kërkoni njerëzit e tillë, edhe t'u dërgoni mesazhin e vërtet të fesë islame, mesazhin e paqes. Dhe pastaj ti alarmoni ata nga njerëzit që përpiqen të krijojnë sherr në botë. Pra, ne duhet të përpiqemi që t'i bashkojmë njerëzit që respektojnë njëri tjetrin, edhe pastaj të punojmë për vendosjen e paqes. Sot ka nevojë shumë për këtë, edhe Islami thot, feja islame thot, se respektojnë njëri tjetrin. Aq shumë e thekson këtë, saqë Kurani famlart ka thënë edhe për ata njerëz që bëjnë shirk, pra për të cilin ai thot se është mëkati më i madh, por edhe njerëzit që bëjnë shirk, edhe për ata thot se mos i lëndoni duke i sharë idhujt e tyre. Pra, në Holland ka shumë nevojë që të punohet në këtë drejtim. Sot, nëse ju do të përmbushnit përgjegjësin tuaj ashtu siç duhet, që nga shumë kohë që ju tërheq vëmendjen për këtë, atëherë në Almere, ku dëshironim të ndërtonim një xhami, qeveria njëherë kur na miratoi tokën e xhamisë nuk na merrte prap. Është vërtet që ky vend është i një armiku të Islamit dhe ai është në fuqi atje, por prap ka shumë njerëz të mirë në këtë vend. Pra, ka nevojë që të shtoni përpjekjet tuaja. Edhe gjithashtu, gjithmonë mbajini mend që asnjë punë jona nuk fillon pa lutje. Duhet të kemi nevojë që të krijojmë një lidhje të veçantë, një kontakt të veçantë me Zotin përmes lutjeve. Këtu dua të them edhe diçka tjetër. Lutuni shumë edhe për mbretëreshën e këtij vendi, sepse një pjesë e njerëzve e këtij vendi e akuzon atë duke thënë se ajo mbështet muslimanët dhe nuk lejon të bëhet mizori ndaj tyre. Ajo dëshiron t'u jap të drejtat edhe muslimanëve përderisa ata janë shtetas të Holandës. Ndërsa muslimanët janë urdhëruar që favori duhet të kthehet me favor. Pra, lutuni edhe për mbretëreshën. Zoti ja hap zemrën, edhe Zoti ta mbrojt atë. Gjithashtu lutuni që edhe njerëzve të këtij vendi t'u hap zemrat, që ata të kuptojnë mësimin e vërtet të fesë islame. Pra, ne për ta vendosur drejtësinë edhe për ta shfaqur fytyrën e vërtet të fesë islame, duhet të punojmë deri në fund. Sepse ne jemi besimtar të atij pehelvani të Zotit, i cili ka ardhur pikërisht për ta shfaqur bukurinë e fesë islame
edhe nderin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe fitoren për të sjellë fitoren e fesë islame mbi të gjitha fetë. Siç u tregova që Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam gjatë jetës së tij kishte luftuar në subkontinentin e Indis, pra e shpëtoi Indin nga sulmi i ashpër i krishterëve, pra i cili Mesihu premtuar alayhis salam pra kishte sakrifikuar çdo gjë për hir të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Njerëzit që besonin në Trinity, në tri zota, i ktheu në besimtarët e Zotit një. I bëri ata të i dërgonin selavate, dashurie profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe jo vetëm kaq, edhe pas atij afrikanët, të cilët që ju dëgjoni shpesh në përgjell të salanat, që këndojnë la ilaha illallah në një zë të ëmbël, shumica prej tyre kanë ardhur nga krishterimi. Pra, kjo është fitore që bëri Mesihu premtuar alayhis salam. Sot duke qenë larg Mesihut premtuar alayhis salam, nuk mund të vendoset fytyra edhe pamja e vërtet e fesë islame, sepse ai Imam Mehdi, i cili ka ardhur prej Zotit në këtë epokë për të udhëzuar botën. Edhe ai është udhëzuar prej Zotit, ka sjell udhëzim prej Zotit për botën. Ai është ai shërbëtor i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili çdo çast të jetës së tij ka kaluar në shërbimin e tij. Ai në zemrën e tij kishte kaq shumë dashuri ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, e cila pasqyrohet në shkrimet e tij. Ai thot në një vend: tani ka vetëm një profet dhe një libër në qiell. Do me thënë Hazret Muhamedi Mustafa, profeti i zgjedhur sallallahu alaihi wasallam, i cili është më i larti dhe më i bekuari nga të gjithë profetët dhe më i përsosuri ndër të gjithë të dërguarit, dhe është vul e të gjithë profetëve dhe më i miri në tërë njerëzimin, me ndjekjen e të cilit mund ta gjejmë Zotin dhe largohen perdet e errësirës dhe qartësohen shenjat e shpëtimit të vërtet që në këtë botë. Pastaj ai thot: ai njeri që ishte më i përsosur ndër të gjithë njerëzimin dhe ndër të gjithë profetët, që kishte ardhur me bekimet e përsosura, përmes të cilit kishte ndodhur kiameti i parë i botës, do me thënë mbledhjen shpirtërore, pra mbledhja shpirtërore që bëri me frymëzimin e tij, kur një botë e tërë e vdekur u ringjall me ardhjen e tij. Ai profeti bekuar është Hazret Khatamul Anbiya, prisi i të dlirëve, vula e profetëve, krenaria e të dërguarve, Muhamedi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. O Zoti ynë i dashur, dërgoi mëshirën dhe bekimet këtij profeti të dashur, aq shumë sa që nuk i ke dërguar askujt që nga krijimi i botës. Pastaj ai thot në një vend: ata që humbin frikë ndaj Zotit dhe padrejtësisht e shajnë profetin ton të nderuar, të zgjedhurin Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, duke i thurin akuza të rënda dhe nuk heqin dorë nga përdorimi i gjuhës së keqe, si mund të pajtohemi me ta? Unë ju them të vërtetën, ne mund të pajtohemi me gjarprind e tokës dhe me ujqërit e pyjeve, por nuk mund të pajtohemi me njerëzit e tillë, të cilët e akuzojnë padrejtësisht profetin ton, që për ne është më i dashuri se sa jeta jon e prindrit tan. Zoti na mundso të vdesim në gjendjen e Islamit. Nuk duam të bëjmë ndonjë punë të tillë që na largon nga besimi. Pra, a ka ndonjëri që të ketë pasur një dashuri kaq të zjarrt ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që kuptonte këtë lartësi të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, përveç
Hazrat Mesiu të premtuar alayhi salatu wassalam. Kërkoni në tërë botën, kërkoni në tërë botën, nuk gjeni dot një të dashuruar të tillë ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Por një pjesë e madhe e muslimanëve nuk i ka vlerësuar ashtu siç duhet. Ata vazhdimisht e shahin atë në Pakistan, sidomos vazhdimisht bëhet programe të tilla. Pra në Rabwa, ku 98% janë Ahmedian në atë qytet. Ahmedianët nuk lejohen që të bëjnë ndonjë mbledhje, por ata pra kundërshtarët e Ahmedianëve në atë qytet në emër të nderit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam bëjnë mbledhje ku vetëm akuzojnë edhe shahin Mesiun e premtuar alayhi salam, që nga mbrëmja e kaluar ka filluar një mbledhje edhe do të vazhdojë edhe sot, pra një mbledhje e tyre. Sipas raporteve që kam marrë, në vend që të flasin për të dashurin për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mas shumë ti ata po e shahin Mesiun e premtuar alayhi salam, po përdorin një gjuhë shumë të fëlliqur ndaj tij. Pra ndaj të dashuruarit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe i shqetësojnë kaq shumë antarët e xhamatit të tij. Por ne gjitha këto shqetësime po i durojmë në emër të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe do të përulemi vetëm para Zotit, vetëm atje do të ankohemi. Nëse përpjekjet tona do të jenë të pakta, edhe sigurisht janë të pakta, atëherë vetë Zoti do të na ndihmojë. Edhe këtë punë ai po bën që nga 125 vite, që ai i ndihmon njerëzit drejt fesë së vërtet, drejt xhamatit të vërtet. Tani disa ngjarje që do t'ju përmend do të jenë besim nxitse edhe për ju, se si Zoti ka ndihmuar njerëz të sinqert që të vinë drejt xhamatit musliman Ahmedia. Nga Gjermania, Muhammed Ahmed Sahibi është misionari i ynë. Ai shkruan një Ahmedian, Serdar Bash Sahib, nga shumë vite ishte në tabligh, ishte një miku im. Ai mendonte se xhamati musliman Ahmedia është i mirë nga të gjitha aspektet, por nuk kishte bërë deri tani bejtin, pra nuk kishte pranuar, nuk kishte antarësuar në xhamat. Madje ai kishte bërë edhe shumë propagandë për përhapjen e xhamatit, edhe disa njerëz ishin antarësuar në xhamat përmes tij, por ai vetë nuk kishte pranuar xhamatin. Një ditë, siç shkruan misionari i xhamatit, thotë, ai erdhi papritmas në shtëpinë e tij dhe pyeti se çfarë janë procedurat e bejtit. Ai tha se çfarë keni pasur? Ai tha se mbrom kam parë një ëndër që dëgjova një zë i cili tha se Ahmediati është një oqean në të cilin duhet të zhytesh edhe nuk arrin të marrësh të gjitha xhevahiret që ka ky oqean. Domethënë kaq shumë xhevahir ka ky oqean. Edhe pastaj ai tha se ky zë u fut thellë në trupin tim, edhe unë dëshiroj të pranoj xhamatin tash. Nga Ivory Coast, misionari unë thotë se në një fshat, kur kishte shkuar për tabligh, për propagandë aty, edhe kishte lajmëruar për ardhjen e Imam Mehdiut, atëherë kryeplaku i atij fshati, Yahya Sahibi, tha se kishte parë një ëndër një natë që në polën e tokës po shikonte një dritë shumë të bardhë, shumë të bukur. Edhe pastaj pas një jave kishte parë nga një pol tjetër, pra atë dritë. Dietarët i thanë se është mbarësi për ty, do të shohësh një fatmirësi. Pas disa kohe, kur erdhi delegacioni i xhamatit dhe kishte lajmëruar për ardhjen e Imam Mehdiut, ai u gëzua pa mas, edhe tha se në fakt ëndra e tij ka qenë pikërisht për ardhjen e Imam Mehdiut. Edhe i siguroi që ai
me sinqeritet të plot po beson që Xhamati Musliman Ahmedia është i vërtet. Edhe i ftoi edhe bashkëshortarit e tij që të antarësohen bashkë me të, edhe u tha se jeni të lirë nëse dëshironi të vini në këtë xhamat apo jo. Pastaj atje gati gjithë fshati u bë Ahmedian. Nga Iraku, Hamid Murad Sahibi shkruan, thot se banoi në një shoqëri shitëve, por për Imam Mehdiun un kisha shumë rezerva për bindjen për besimin e Imam Mehdiut. Një ditë pash në ëndër që isha në një dhomë kur 4 persona vinë, dëgjoje zhurmën e tyre, të cilët nuk i njihja. Kur dola jashtë, ata me një tub ujë spërkasnin ujë në shtëpinë time. Unë e pyeta pse po bëni këtë? Ata më thanë se po e pastrojmë shtëpinë tënde. Unë pyeta se po për shtëpitë e tjera, ata thanë se ne kemi urdhëruar vetëm për shtëpinë tënde. Të nesërmën, thot, kur po shikoja televizorin pash kanalin e Xhamatit Musliman Ahmedia, ku në emisionin Al Hiwarul Mubashir ishin 4 dietar të xhamatit, Hani Tahir Sahib edhe 3 të tjerë, edhe duke i parë ata u binda që në fakt këta ishin ata 4 njerëz që më pastruan shtëpinë. Amir Sahibi i Francës shkruan që një grua nga Reunion Island do të vinte që të merrte pjesë në mbledhjen e Francës. Para se të vinte ajo pa një ëndër që duhet të takoj një të afërmin e saj që quhet Ellen. Pra ajo erdhi në Francë dhe takoi të afërmin e saj, edhe ai Eleni pra tashmë ishte bër Ahmedian, edhe ai e solli atë në qendrën e xhamatit dhe ja tregoi për xhamatin. Të nesërmën ajo shkoi në aeroport ku takoi edhe burrin e saj edhe fëmijët e saj. Ata thanë se edhe ata kanë dëgjuar për Ahmediatin edhe kanë kuptuar edhe do të bëhen Ahmedian. Kështu që e gjithë familja u bë Ahmedian për shkak të asaj ëndre. Pastaj nga Egjipti, një antar tjetër shkruan që ai kishte parë një ëndër që ishte në një vark, edhe me një dru po lundronte varkën, deti ishte dallgëzuar edhe varka vazhdimisht po lëkunde. Atëherë në atë shqetësim ai dëgjoi një zë edhe dikush i tha merre këtë shkopin e Musës edhe pra Musait edhe çaje detin. Pra ai e bën kështu edhe menjëherë vendoset në një kodër ku shikon një qytet të bukur ku ishin edhe njerëz të bukur, edhe atij i thuhet se këta janë Ahmedian dhe ky është qyteti i Ahmedianëve. Me këtë ai kuptoi që duhet të bënte bejtin edhe duhet të antarësohej në xhamat. Ashraf Sahibi, misionari i Gjermanisë, thot se në vitin 2000 një herë ata ishin në një vend ku po bënin tabligh, edhe thot se kishte ardhur një familje turke, edhe ajo familje pastaj erdhi edhe në xhamin ton, edhe kur e pa gruan e misionarit, ajo menjëherë u përlot, sepse tha se para disa kohe e kishte para të grua duke e mësuar fen islame, duke ja mësuar fen islame. Pastaj asaj ja kanë treguar për xhamatin Ahmedia, ajo e kuptoi edhe kur kthye e pa edhe emtian, edhe e pa kalifin e 4 dhe kur u kthye në shtëpi, ajo u lut shumë që o Zot, kjo është bërë një enigmë për mua. Më mundso që unë të atakoj atë njeri nëse ai është i vërtet, pra për kalifin e 4. Dhe thot se me njëherë pastaj në një keshf ajo e takoi kalifin e 4, pra për shkak të kësaj keshfe, kësaj ëndre, ajo pastaj u antarësua në xhamat bashkë me 3 antar të familjes. Edhe nga Holanda, pra jo që ishin musliman, ishin jo musliman, ishte një hindu, ishte një grua që quhej Malti, edhe ajo para 15 viteve ishte bërë muslimane, edhe ishte martuar me një Marok. Para disa kohe ajo kishte parë një ëndër që në Indi ishin ca njerëz të cilët ishin veshur me rroba të bardha, ishin grumbulluar në një vend, edhe duke ju drejtuar një njeriu i thoshin se ky është Mesi i premtuar. Gruaja ja tregoi ëndrrën burrit të vet.
Burri i saj duke parë kanalet arabe me njëherë gjeti emtian edhe duke dëgjuar që flitet për Mesiun e premtuar, ai ja tregoi gruas së vet. Edhe kur e pa ajo fotografinë e Mesiut premtuar alayhis salam, tha se pikrisht ky është ai burr që kam parë në ëndër. Pra të dy pastaj vendosën të bënin bejt, të antarësoheshin në xhamat. Pra ky është bekimi i Zotit. Tani antarët e xhamatit të Hollandës kanë përgjegjësi që të kenë kontakt të vazhdueshëm me këta njerëz, të cilët janë udhëzuar prej Zotit, edhe nëse ne duhet të kemi kontakt të vazhdueshëm në mënyrë që ata t'i afrohen më shumë xhamatit. Pastaj edhe nga të krishterët ka shumë ngjarje. Amir Sahibi i Kanadas shkruan një grua që quhet Brandy Wilson, ishte e re, edhe ajo ishte nën tabligh, një misionar i xhamatit po bënte tabligh asaj, edhe ajo pastaj pa në një ëndër pa profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe pastaj në një ëndër tjetër Hazreti Isa alayhi salatu wasalam. Pra ajo pastaj u gjetsua edhe u antarësua në xhamat. Por edhe në Kanada, një djalosh 24 vjeç nga Ontario që quhet Emuel Ruiches, që nga familja shikonte një ëndër, një dritë të zbet, e cila me kalimin e kohës u qartësua. Para 2 vitesh u bë musliman, drita u qartësua edhe më shumë. Pastaj u kontaktua me Ahmediatin, edhe drita u qartësua më shumë, edhe ai filloi të shikonte ca shenja të një fytyre, derisa një ditë pas një debati të gjatë me një Ahmedian, ai kur u kthye në shtëpi pa një ëndër dhe pa një fytyrë të qartë. Dhe ai erdhi te ai Ahmedian dhe ja tregoi ëndrën, edhe gjithë historinë e ëndrave të tij. Pastaj ai Ahmediani ja tregoi fotografitë e Mesiut premtuar alayhis salam të kalifëve të tij. E pastaj kur e pa kalifin Huzuri thot kur më pa mua në fotografi, ai tha se pikrisht ky ishte ai njeri që kam parë në ëndër sot, tha. Edhe ai u antarësua në xhamat në mars këtij viti. Amiri Ugandas më shkruan, një herë delegacioni i Ahmediatit kur ka shkuar në një shtëpi për të bërë tabligh, i zoti i shtëpisë që ishte i krishter, tha se juve ju prisja unë. Tha se sot kam parë një ëndër që disa musliman ishin nga fiset e ndryshme, ishin grumbulluar edhe vetëm për arsye që t'i thirrnin njerëzit drejt Mesiut të premtuar. Pra ju e realizuat ëndrën time. Misionari i xhamatit tha se ju lutem lexoni një herë kushtet e bejtit edhe që sqarohuni. Ai tha se unë ju binda që parë, edhe mos më vononi ju lutem, edhe unë dua të bëhem Ahmedian. Amiri i Sierra Leone thot Hasan Kamal Sahib është mësues i gjuhës dhe letërsisë. Ai thot se në një ëndër në vitin 2006 kishte parë në qiell ishte shkruar Allah is the greatest. Allahu është më i madhi. Ai ka qenë i krishter, por kishte dyshim në zotësinë e Isait. Kur e pa këtë shkrim në qiell, ai u trondit dhe nga frika u zgjua. Thot pastaj në vitin 2008 pa një ëndër të ngjashme, në qiell pa një top shumë të madh që u qa duke u zmadhuar. Dhe nga brenda dolën po këto fjalë dhe u vendosën në qiell. Pra Allah is the greatest. Domethënë Zoti është madhështori. Pastaj në korrik 2008 bleu revistën e xhamatit Ahmedia që ishte botuar për 100 vjetorin e kalifatit Ahmedia nga Pakistani. E lexoi ngadal edhe me kalimin e kohës ju afrua xhamatit. Një ëndër tjetër pastaj ai pa në vitin 2009. Thot në ëndër po merja abdes dhe pastaj shkon të fal namaz në një xhami të xhamatit Ahmedia. Kur mbrin atje, namazi me xhamat kishte përfunduar. Thot pikullohet shumë për humbjen e namazit me xhamat. Pastaj ati i doli gjumi. Pastaj në shtator të vitit 2010, misionari i xhamatit e ftoi në shtëpinë e tij dhe e pyeti se pse s'po antarësohet në xhamat. Ai tha se ende ai ka disa rezerva dhe pyetje. Nëse gjen përgjigjet e tyre, ai do të antarësohet. Si vjet në gjallësen e Gjermanisë erdhi dhe gjeti përgjigjet e tyre dhe u antarësua në xhamat, elhamdulillah.
Me shumë dëshirë tani po lexon edhe librat e Hazrat Mesiut e premtuar alayhis salam. Një gazetar i një radioje, zotri Jim Tagambu, një herë erdhi në ekspozitën tonë dhe tha se për herë të parë në jetë e kuptoi mesazhin e fesë islame. Tha, sot e gjeta islamin e vërtet, sot e pranova atë si fe. Unë e ke kuptoja shumë fen islame, edhe sot për herë të parë kuptova mesazhin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Thot kisha dëgjuar që xhamia është një vend ku bëhen magjira, por sot e kuptova se është një vend shumë i qetë. Pra, kur Allahu vetë po tregon shenjat e madhështisë së tij, edhe vetë po i mbledh njerëzit e mirë dhe i sjell në xhamat, i sjell nga vendet e ndryshme, të cilët e njohin Mesihun e premtuar alayhis salam, Mesihun e Muhamedit alayhis salam, dhe pastaj krijojnë një lidhje të pashkëputshme me të, atëherë pse ne duhet të shqetësohemi nga pengesat e kundërshtarëve dhe nga kundërshtimet dhe nga sharjet e tyre? Po, kundërshtimet e tyre nëse kalojnë kufit dhe nëse kundërshtarët e islamit përdorin një gjuhë të ndyrë ndaj profetit ton, udhëheqësit ton, Hazret Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, dhe ndaj ndjekësit të tij të vërtet, pra ndaj Mesiut të premtuar alayhis salam, atëherë zemrat tona patjetër lëndohen dhe të coptohen. Dhe kjo ka vetëm një ilaç: por uluni para Zotit me lutje. Atij i drejtoheni, atij kërkojini ndihmë. Pastaj me dijen tuaj dhe me veprat tuaja tregojini botës fytyrën e vërtetë të bukur të fesë islame. Zoti na mundsoft këtë. Në Evropë xhamati po i bëi ball të dyja llojeve të kundërshtarëve, edhe kundërshtarëve të fesë islame, po ashtu edhe kundërshtarëve të xhamatit, që janë nga muslimanët, nga cili do vend të jenë. Në këtë kohë, hoxhallarët janë përpjekur shumë t'i helmojnë zemrat e tyre. Për parimi unë, xhamit tona i shqetësojnë të dy kundërshtarët. Inshallah edhe në Belgjik do të vendosim gurthemelin e xhamisë së re. Do të jetë xhamia e parë e Belgjikës. Edhe atje xhamati po përballet me të dy kundërshtarët. Lutuni që Zoti t'i kthej armikut çdo intrig që po bën ai kundër xhamatit, dhe ceremonia e gurthemelit të përfundojë me sukses. Po ashtu edhe xhamia të përfundojë sa më shpejt, e atje të përkujtohet emri i Zotit të vetëm, dhe nga atje të përhapet mësimi i vërtet dhe i bukur i fesë islame. Zoti na mundsof. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.